Mirë se erdh në part 2 të videos tonë speciale. Më ka bu bëja tarifja. Arifja? Po. I'm judging. Që kemi mirë se erdh në episodin e tretë të Special podcast. Shumë gjatë. Tash be këto. Se ku po të shoh ty, po më vjen edhe ma shumë gjatë. Së, më herën e kalu me qështone me doks. Po ti ke, Maic. Po ka, ti ke pas ma i apet je ndjej pak ma. Pak ma. Qa ka ajo? Oh, fuck. Apo rjesh? Apo rjesh vraskët? Ani, ani, Arife. Ko me talon. Klip, këto e klipu kjo të e gjinë TikTok 100%. Një men fillim kanë menu që unë një marrë në podcast tonin. Podcast Ua. është i jëtë, e unë një marrë në podcast tonin, po. Se kështu kanë menu? Se di, nështë kanë menu që unë s'jam e aftë me bu. Së më lani se ndorë. E shishës. Jam është podcasti, Arife me Vlera u thonë. Ua, të gjithë tregoja që kena qenë podcast. Hajde. Që unë kum desh gjithë me post podcast. Jo gjithë po kohëve të fundit veç mu pa tek, më mu pa tek, edhe mu kur më tek e diçka, ja e bëj, ja si thon veti tarife. Edhe pa ta marrë shumë njerëz, i thesha njerëz, apo vjen, çdo ditë, ka 10 vetë aty. E gore, po bëj, e pa ta shumë do privat story që të Haj, kore, po bëj. që të privat. E ka qinë privat në video. Vish pak se vlerë mu cek, që vlera mu mi bën privat, skip story të privatit, Gën. para menu. Arifja qet shumë. Nuk është kjo arsye. Është valla. Nuk është arsye vlerë. Një, ngoni, kush qet shumë privat, sidomos në Snap, Unë i Instagram. Të mira. Po, nuk i qet këqija. Unë jam shumë besën se në rri me këqira të video. Jo, seriozisht ka i herë i këqyre. Presin. Kamionat në kufi. Qa do me thonë kjo? Kishte ki shumë mallra të Ah, markës. Çfarë do me thonë? Blokaj truni. Ta që kam kolë këtë me kjo kamion. O, zot. E tash, ngoni, tash, farfate, unë ja kum këqyr storyn qatë dit, edhe kjo ka full për podcast, edhe tani tha Unë po du me qitë qenë. shumë story për podcast. Po unë s'ja kum po, e tash ato që ka qitë, e kum po. Kjerë ndërtua, ka po. Edhe thash, u, Arife, thash, unë kam qaf shumë, thash, bile, a din, unë ju merë me YouTube e vogël. E ta vi që më A i vend ke të po kum. video të halo? Janë YouTube s'mi ke qu. Hajde, ti ka të Edhe, A i bojna rank, a i bojna react, react. ku, I would. Honestly, I would. Për një me... Jem gati mi pa bota, po valla, s'mi interesant. Seriozisht e kjo? A i bojna react episodin tjetër. A, ne. Okay. E janë shumë Veç në cute. TikTok ja kum po. Do janë kohë pak cringe, do janë kohë cute. Po janë kanë cringe, se di qysh atëherë trendet. Po nejse, Po, edhe ja ne kum ke- po unë e kësaj video, se po ka po hina, ka po dalëm. Ja kum po kësaj video edhe i kum shkru, po Arifa, a din, unë kam qaf. Kjo ma ka bu seriozisht e kja, i thash, po a din. Po thash mos po ma luan edhe kjo si plot të tjerë. Po, se kjo u dëshpru për njerëz të tjerë, tani tha hajt edhe kjo. Edhe unë i thash, jo, thash, unë kam qaf, tha, a je seriozisht in? Thash, po. She locked in, guys, edhe ja ka nis, ka vet njerëz jo, për zy. unë qatë shumë e kum manifestu podcastin. So, Podcastin. podcastin. Kese. So, unë e kum ditë zyren e Digit already. Edhe ta A- pa ta qu, po. Për i me, Po fill ta kum qu. unë kishe a din pa të No, ullumtu ja. më njëherë. Tema për sot është sene që i lakmojnë atë njerëz. Po, Lakmojnë ashtu që na pëlqejnë. lakmim i mirë, për mu ish kanë njerëz që janë gjenshëm. Gjenshëm? Po, shumë i du, njerëz që gjinën, dy qysh ka të qatë gjinët. Shumë i du. Kështu po menon për jetën. Përgjithësi. A, në rrugë kur do. Përgjithësi. Ah, Përgjithësi. gjallë. Gjallë. Njerëz të gjallë. Mami jam është ashtu edhe na ka shti, na ka jap stres. Ka bënë këto, bënë këto, Ti bënë këto. je. A jo? Po. O Allah Bashkë e shiqër. menojsha se isha ku vlera sa shumë me njerëz po sa. Shumë fol me njerëz të ri, edhe Po, kështu qa sa e jas? gjallë është, po vlla Po, jeti, thu? po. Okej, Kur si mirë. ngec ashtu, apo dhe. Mirë, shyqyr. Se unë kom qef me nejt me njerëz që janë gjendshëm. Ti je edhe si je. Po una? Po. Je edhe si je. Ti nashta i thu vetit si je, po në fakt je. Tani qaje që i thu vetit si je, Unë e merr ose herë, varet se ka një herë. varet në çka. Po, në çka. Varet në çka. Amo unë i shumë i du njerëz që janë gjendshëm se diqysh kur të është një njeri gjendshëm afër meje e nali trunin, kështu zero, edhe veç e la personin. Oh, qa kam qef, amo tani qaj sen mu më bën halo ma trulloj, Po s'manin. se unë tani, ka, për shembull, shkoj dikun, ka të kthejna, nuk di mu kthy. Se unë jam lo ati, 100%, Mirë e ki. apo dhe? Mirë e ki. Edhe kjo më ka ndodhur, po unë e thirrë zakonisht personin e them ka ardhë. Se më kom hup. O, i qik sa herë kom A hup. do me të tregu një rast që shkena hup në Turqi, me Hajde. Dionën, me shoqën Ani në tem. Turqi. Para më në hera por që jena kon, o zët, ja ba tani s'tu kojt. Koj? Kom kojt në zohur jena bo. Motre, më pa të thonë, blema një fotroll. Edhe u kon- Telefonin, që? Po, case. Edhe u kon, po më duket dita e nesër men kështu mu kthy në Kosovë, apo Po. dhe? Tash më jam zërë me gjithë dhuratat. Po, edhe kësisht edhe u konat, edhe tash na nuk di shumë sakt orën e këtyne tramvajit që kthehen për te hoteli, apo dhe? Edhe nejse, pja po më zërë për me gjetë dhuratat, kërkon hiq tepër të këqija këto fotrollat. Edhe ja bo, Diona lypke diçka tjetër, unë e lypra diçka tjetër. Po më në case, edhe. Edhe Diona i gjeti që ato, tha, hej, tha, unë, tash, ato magneta, ajo lypke, edhe kështu që ngjiten në për kësi. Tha, unë e pikqyri, tha, qëto, shko, tha, të lype, unë e tha, po të pres në lokal, qëto, tha, në lokal. Ah, Edhe thash, okej. Edhe vlerë. Na dyjat hop shumë, me nxju gjenë shumë, e lemo veç one që kudo që u bëri qytezë ma të vogël të Kosovës unë e hupi, e lemo midis Stambollit, po m'la vet, po çfarë budallës jam, qysh e ku morë të atë punë. Po kështë me gjetë ma shpejt, ju ka ka panika. Po, edhe ec, unë ec, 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 si bas, unë pa kontroll, tu menu që Diona po më pret mu në lokal. Edhe jam, e kum gjetë një fotroll të mirë, edhe para më nuk kuletën, ja kum lanë Dionës në çantë. O, Edhe tanë qatë sen unë e kum bo pa kurgjo se jam kryt pa fotroll. Edhe ku me nashta nja 5 minuta, edhe qaq larg, edhe u kom për të nalë, dhe se tepër Stambollit, tepër për pjece. Edhe qaq të nalë, dhe u konë pa ta mush frym, edhe po mbrite qaj lokali, me nxje gjeta atë lokal, se tepër të njëjtë, nuk e di as ku jam hi, ku jam dal. Bash. Edhe ja bona aso qike sa e ke po, a di një farë, një qik me një shallë të kaltër, e ka po shallën e kaltër, edhe kjo ka thonë, jo, ajo doli e boni, a di? Edhe kur e ku marrë vesh që ajo ka doli, ka natë. Edhe para më unë e kum pas telefonin 3%, më duket ajo ka pas 1%. O, Unë, zot. ajo nuk ka pas rrjet, unë e pa ta pas rrjet. Edhe o zot, çfarë drome. E qysh tani e Edhe unë gjete? nuk disha hej ku ethet në bark mëre, s'disha as a me nej që aty nashta u shku me naj lokal më afër, ka thonë, "Ajde se e shoh kur të kthehet, a me vazhdu." Thot njëri më kom vend tonin Po. kështë vetë, se O zot, më e ke me për ti, dio, me po, ktheu. Edhe nuk e di nuk e di as qysh na ka funksionu truni dyja, edhe jena shku dyja te stacioni i metros, edhe që ato e kena gjetë, edhe une, ajo ka tentu me ja marrë telefonin dikujt, po atje në Turqi nuk mundesh me thirra, po dhe se janë numrat ndrysh. O zot, se kjo para më s'ka pas as bateri, unë e thesha në Snap, as rrjet, as bateri, as kurgjë. Edhe o kuku tani nuk e di që e kena po njëra tjetrën. Edhe ta më e kum po, çfarë gëzimi, jo, po krejt ja kum lëshu vojit, krejt Stambolli, më pat një krejt që ajo farë qendra që është, se jo krejt Stambolli. Apo krejt kështu me të madhe, veç jam ulë diko ja kum, tepër shumë pa takojt ekstra, edhe s'panike. E di unë apo bëjko jari penali se krejt penali. O jari koj penali se shu se e gjetëm njëra tjetrën. Mirë është puna. O gjina. Ku shumë, apo edhe unë tepër gjina, valla jam po vlerë se tepër u pata. Po dhe ti gjyna, po më vjen keq se i kam Jo, më stres. vjen ka njerë gjyna edhe prej diune se pata po kur. Po, ajo pse u ik pe lokalet? Po, dhe po zi, ajo i ka dashur studime tjera se ka menu që kom shku edhe unë tani ka thonë hajde se Arifja vjen te metro. Unë i lak me njerëz që lexojnë shumë libra. Unë Munona me lexu libra, po diqysh ka njerë kur t'i shoh të tjerë ose kur ta kanë krejt Bibliotekën, bibliotekën e unë marrë e në kam shtëpi. po s'lexojsha. Çfarë libra që ki? Kiti kam vjetër të babit. Oh, Ama unë si lexoj. pse, Bler? Se nëse nuk ja nis libri mirë, nuk më me lexu. Në faqen e parë e gjykoj. Kupertinën e gjykoj. Qura, Fler. Nuk e di sa e kanë, po më shumë e kanë lexu librin Stereo Spa sepse Kanë? Ankth më ka jep qaj libër. Bëhet fjalë pse ekzistojnë, pse, bëhet A i ki? Jo, online e pa ta lexu edhe shyqyr se kum ble se e kum lënë gjysë. Ankth, nuk më isha me flejt. Ma pa të shti tutën e vdekjes, nuk e di qysh Po, quhet që raj. kë ankth, ankth i vdekjes, u të qap ka me dek që tash, zoni marrë shumë personale librat, pasha zotin vlerë. O, Ta zot, puna si shyqyr. imagjinata jote. Po, shyqyr që i kum lënë se dy qysh, bile i kam edhe snapaja që isha një shoqë sistem, të isha, o zot, që isha turtë dhe isha, pse ekzistoj, kush jam une? Filozofia të bën mundje që shtë. Jo, unë nuk, hiq nuk jam qasi tipi, o zot, shumë pa të po unë keq edhe shyqyr, se unë e librat në gjysë nuk i lo kurrë, edhe shyqyr që atë libër e kum marrë munin edhe e kum lënë në gjysë, se jam konë të dek. A din që ish, në filozofi e kom kuptu që të sen, që ja bohesh qështu me ankth, ja e sheh a din që është një mim kështë kejt dëzet që sheh pi autobusit po, e kështë, a din më është me shku në dy mënyra ndryshme. Për shembull, unë për menej nëse isha lexu qatë libër, unë isha thonë, ue, a din pse Jo. ekzistoj, ti kështu, Në fillim pse thu, ekzistoj, edhe? Po, në fillim thu që ashtu, ama jo, ama knej kur të herë ma shumë filli për vdekjen, kështu unë s'më mi përballu që ato sa, dyqysh thjesht s'po du me overthink, nashta që për një me jam edhe overthinker, tani i stërmenoj edhe më ngarkohet ti për shumë truni, kështu që kur të lexoj libra kam qef me lexu ndaj sen Qet, qet ose që më mëson, okej? Që më shtin në do mendime të thella, po jo që kaq të thella personale, apo di? sti, unë Si qaj libër më ka bo. Unë zakonisht i kum dashtë historitë, librat i kum lexu zakonisht feminizëm. Ah, Naj temë si të jemi feminist. Po, E ke po të gjithë duhet të jemi feminist. po, malsorja, verorja, Nita, këto janë kejt diqysh që një grua është personazh kryesor edhe që ato më kanë pëlqyer më shumë te. Tema, më pëlqejnë temat shqiptare, histori shqiptare. O, që kam qef, a e kina një? Po, e kam një, edhe kam oh, please, me give it valet to e me. jetës quhet, i ka dy vëllime. Okej. Edhe në fillim janë nisë shumë keq, është shumë boring, po tani masa ne është tepër far drama ka, tamam ta kallzon historinë e një familje shqiptare në Tiranë ama. Tepër i mirë. Më ka pëlqyer shumë. Unë i lexoj libra klasik, shumë e dashura i Dostojevskin, ekstrem shumë e du Dostojevskin, edhe për Qashtu i lexohet emri, a? Dostojevski i lexohet mbi emri. A mbi emri, po, Se fal. Jo, s'di mja thonë emrin. Nejse, mos tina shumë se unë shumë kam qef me lexu libra. Edhe për Prishtinë, për Kosovën kam desh me lexu një lutje për Prishtinën. Shumë i fortë. lexoje. thonë që është. A e ke lexuar? Jo, ama Shumë. kush e ka lexuar më ka thonë që është i mirë. Shumë i mirë thonë që është. Lexoje. Një sen tjetër që e lakmoj të njerëz, po unë e kam për veti, po kam qef edhe tjerët me pas. Hajde. Kam qef me ditë me bu dhurata. Oh, so cute. Se unë i bëj dhuratat tepër të mira. Kartolina. Kartolina, keti me nej dhuratat shumë larg. Edhe ka dhurata që, për shembull, kështu që s'ta Lukës ja kum nis pej vitit kalum të ja bu gati dhuratën. Oh my god. Për qitë Unë vet. kam qef, për shembull, dhurata ashtu, jo ama jo që ka që shumë i menu, për shembull spontane, nëse na dy jena U, të edhe bëjmë me ajo ta është- blini çokoladë ose diçka, Shumë diçka edhe një ajo. çokoladë që ti të pëlqen, ose oh, Njerëz të që japin, pëlqen. njerëz që japin, i du. Oh, Se do ne tepër japi, kam qef cute. edhe personi tjetër me jap, atin. Po, Me shku kështu. Shumë, shumë më pëlqejnë ekstrem. qëto senet e vogla, cute. Edhe Edhe për çudi, që në fakultet, më kanë qëllu plot shoqe që japin kështu little gifts. Oh, so cute. O zot, kur më kam vit parë, njëna shoqe, Vesa, kur u kam funi vitit, ma ka bu një kështu kese të vogël, a din më ka shti little things, me ma uru vitin e sen, edhe u kam viti i parë, a din qa kum dit, edhe kur ma ka pru, më thonë, oh, Për mu, o sa cute! E tash e kish vjetore, kja ja kish bo dhe shu që vetë veta atëherë, po unë që O, dit. Zot, sa cute, di që fakti që menon për ty. I know, Që ato tepër. momente ekstrem. Edhe është Vesa më ka jep, gjithë dhuratë që ma ka jep, më ka jep qira. cute. Edhe unë i du shumë qirat, po në kur si blej. Edhe tash i këm kitë qirat e Ku saj, më edhe i kremi dhezi ka herë. dashuron Po qira. shumë, edhe unë i du. Qa mi ka ble Vesa, më kam pëlqy. No, sa cute. Shumë cute. Edhe tani edhe një shutë që ta përmeni, edhe Reja, edhe ajo na ka jep little gifts. Për shembull unë e du ngjyrën e vjollce, më ka jep kësi shnolla vjollce. Po, nga gjuha jote të dashurisë është me jep Po, edhe me jep dhurata edhe me m'jep dhuratat. dhuratat. Unë Shumë kam i du. përqafimet. U, O, Zot. Kam nevojë, di që shkret njerëz në përqaf. Tepër. Sa cute. Kontakt fizik. Tepër Kontakt kam qef. fizik. Po, me të hangër që shdo. A ki qef mi kafshu njerëz? Jo, mi kafshu jo, më Okej. sa të broja. As nuk kam qef, që dikush kur të më prek mu, tepër më vjen mërzi, nuk e di pse, nuk du me më prek. Okej. Okej, nëse më preka më fytyrën, më ma prek fytyrën e ullej. Fytyrën mos jo, më prek. as unë s'kam qef. Unë fytyrën, se kum lanë kërkon me ma prek, as familjes nuk i la me ma prek, as As heq. unë heq, as vetit s'ja preki fytyrën. Amo, për shembull, me ma prek ju ka fytyrën nuk më pengon. E la. Jo, mu më pengon krejt. Amo Ani tash, kur- ajo, me mi qitë durt mu kështu e kështu e urrej, A po di për shembull, që ti kopin kështu e ta bëj, veç me ta kop faqen, ja, gjithkush jo. Jo, hiq kërkoj, jo, hiq Ama hiq prej kërkan e se jo. vogël, bile e bujna insert një foto, të më puth agjia në faqe edhe unë të kaj. Prej e vogël e ku më rrej. Dik. Se unë, I have a thing, e kam një sen kështu që kur të puth dikush faqe, a ke vrit e lojnë pështymën kaj herë. Unë s'kam qef, unë s'kam qef, e urrej, e ndjen në lëkura jam, edhe urrej. E tani, mund të rejam për shembull kur më puth faqe ose naj kush kur më puth faqe, i fshim bust, edhe më puth. Jo, mu hiq mos më puth në faqe, as kërkur mos më prekni. Unë e kam fytyrën shumë sensitive dhe filla, krejt lëkurën e kam sensitive dhe krejt ojna. Unë një rast e moj men, Lora, një shoqe eme, love you Lora. Më pat ka fshu në faqe, edhe do më thonë nuk konë një ndër njerëz e vetëm që e kum larë edhe Edhe qa nuk ka u ndodhur pengu, tani, Mu oje, se mu mesin që ato, a mu ka desh mu ka fshu, kum thonë, okej, ka fsha, ma din. A, me leje tone? Po, edhe e kam ja qitë nëse e gjej qatë, po të besoj e kam se e pata bo snap ka fshimi e por, e kum lava ti kam ma prej. Ka fshim jam i por. That's... Se kur e niva ka fshim jam i por. Se kum shkruar se ka fshimi A jam i jo? O qashte E ku shkru... Unë e as shkruar se lava ma prej, Lora më ka fshu. A e ke bu video? Po, Unë kështë e ke Më bu me foto edhe e ke shkruar të... çfarë budallice. Okej, ndrotim. Falë. Falë, më falë, Arife. Tjetër sen që më pëlqen të njerëz tjerë është që kësesh ne, që janë shumë të kurume, qikat kështu adin që ndrejqe. Qysh the? Kurume. Të kurume? Po, adin kështu, kur i ndreqin flok çdo ditë, lyen çdo ditë, mi kime, mi u qu diçka ma nalt, ato e po, kësesh ne veshën bukur. Pispillosura. Po, të pispillosura, unë e hec jam të kështu zot. Ason, I Kështu wish. qysh unë pëlqej çika tjera kur nuk janë, apo den? Në TikTok kur ti shoh kështu mesi, a den shumë Po, cute. ama, o zët, Ama unë e kam qef më konë qashtu, valla. Që kjo ka episodi për sot, love you krejtve, ju dojna shumë, edhe mos harroni me bo subscribe, like, share, abonohuni në kanalin tonë Special Podcast. Shihemi në episodin tjetër, ju duam. Mua. Mua.